Gadremica na interesonte informuemi për gjendjen aktuale në komunën e Malishevës, ku ka pasur sulme të vazhdueshme të forcat e pushtuese. Po sa arrim në banjë, në pishinën e saj, femrat e kësaj ane bëjnë çmos për tilarë të pijet dhe teshat tjera të shtrojës e mbulojës të pluhorosur nga granatimet sërbë. Në Dragobil të Malishevës, policia e stacionuar pikrisht në këtë objekt të Zenet Paçarizit dhe në shtëpinë e Zeqir Paçarizit, u munduan të shkatrojnë çdo që të plaçkisin dhe të pamundsojnë kthimin e banorëve të këtij fshati dhe të atyre përreth në shtëpitë e tyre. Afër shtëpive në Dragobil, serbët para se të largohen kishin vendosur edhe disa mina. Nga to, pësoj edhe i riu Ali Murat Paçarizi. Me gjithë këtë në Dragobil, njerëzit janë duke u kthyer në shtëpitë e vetë. Këtu, këtë shtëpinë tëmë, ka pasë plëtë policë, qysh afer 2 muaj ditë ka nejtë, na nuk kena mundë kurse si më këtu këtu, edhe për atë qkak na u desh me ikë edhe me shku më një fshatë atje më sërëhu dikun në pyllë. Këtu si të shini ka pasë ty me gjithë sen, pi serbe, shka kanë gjithë dhe më kanë këthy, edhe i kanë gjupi i tretit këtë atje, edhe ju në mënu me kallë dy herë, kallë të e tretë atje, edhe ju në mënu edhe në këllu. Ja jena këthy tash, jena këthy, që mësërat jena këthy momentalisht, apara 2-3 dite jena të mënu për me pasru, së të këtë pak me prunë gjendjen për me jetu. Edhe në Maqare, Shkos, Marali, dhe Astrazot, banorët janë këthyrë në dëmbanimet. Astrazovi pësoj më së shumë, nga se ishte pranë asfalti. Nxënësit e këtushëm nuk po mund t'i vijojnë mësimet në shkollën e ndërtuar me vetë kontribut, e cila po ju pengon forcat e serbe. Kthehemi në drejtim të Prishtinës, në Malishe. Nuk shohim banorët e saj, por vetëm ata të ardhur nga Serbia, edhe atë të armatosur. A thua për të djegur, plaçkitur dhe për të pamundësuar kthimin në Shqiptare në përpatrat e veta. Pas qëndrimit mjaft të gjatë në Kleçk të Ljubljani, forcat militare, paramilitare serbe arritën të shkatrojnë pothuaj të gjitha shtëpitë. Arriti të shpëtoi nga djegja totale vetëm shtëpia e Islam Elezi. Mirë po, Islami nuk ka siguri të kthehet për të jetuar vetëm, me familjet e vetë. Në Kleçk, më së shumti pësoj familja e Hafir Shalës. Hafirit i udojgjën të gjitha shtëpit e djemë. Arriti të shpëtoj pa djegut tërsisht, vetëm oda e gja Hafir, e cila u shërbeu që nga ditët e para të luftës atyre që mbronin Kosovë. Këto dit, asaj i u bu pulazi. Propaganda serbe një kohë të gjatë të prezenton të Kleçkën përkatësisht këto fura të gëlqerës si krematorium e kinëse për vjegjën e trupave të civilit e serbë. Tani, si kur çdo gjë u heshtë, pikërisht nga regjimi i Beogradit. Me forcat e tij nga Kleçka, u larguan edhe gënjeshtrat, të cilëve nuk i besoj askush.